Petri Culler, drejtori ekzekutiv i Autoritetit të Aviacionit Civil, ka dhënë dorëheqjen dhe pas këtij akti, Ministri i Infrastrukturës dhe Transportit, Edmond Hagjinasto, ka firmosur lirimin e tij nga detyra. Edhe pse më herët gjatë ditës zyra informacionit në Autoritetin e Aviacionit Civil përgënjeshtroi një lajm për largimin e tij, kjo shkresë zyrtare që ka siguruar Ora News vërteton të kundërtën. Në shkresën e firmosur nga Ministri Hagjinasto, shkruhet eksaktësisht se drejtori ekzekutiv Petri Culler është liruar nga detyra me kërkesë të tij dhe se Autoriteti i Aviacionit Civil ngarkohet për zbatimin e këtij urdhëri. Sipas shkresës zyrtare mësohet se zoti Culler ka paraqitur dorëheqjen pranë Ministrit të Linjës dhe në datën 5 maj është firmosur edhe kërkesa e tij. Pas publikimit të lajmit në media, Autoriteti i Aviacionit Civil reagoi përmes një mesazhi ku shkruhet tekstualisht: Autoriteti i Aviacionit Civil, lidhur me njoftimet për dorëheqjen e drejtorit ekzekutiv të AAC-s, ju bën me dije se zoti Petri Culler vazhdon normalisht detyrën. Nuk është larguar jashtë siç po spekulohet dhe s'ka asnjë arsye që të largohet, siç me sa duket do të dëshironte dikush që ndoshta ka interesa të nxjerrë përfitime nga kjo situatë. Por shkresa që disponon Ora News vërteton krejtësisht të kundërtën dhe tregon që Autoriteti i Aviacionit Civil është njoftuar për lirimin nga detyra të Petrit Culler.